Simon, të përshëndes, shko në 4 numri i viktimave, as 67 vjeçari nuk mundi të mbijetoj plagove që mori nga përplasja automjetit të viktimave, aty ku mbeti i vrarë në fakt edhe Lici, gjithashtu edhe një tjetër person, 32 vjeçari Bushati. Çfarë mund të themi për këtë ngjarje më tepër? Kjo është një ngjarje e rëndë, sepse numri i viktimave është shtuar, pra kemi 67 vjeçarin Bashkim Basha, i cili është ka qelluar së bashku me bashkëshortën e tij, pra Bashkim Basha ka qenë me motocikletën e tij së bashku me bashkëshortën e tij, në momentin e gabuar dhe në vendin e gabuar, pasi kishin shkuar së bashku me bashkëshortën për të parë një tokë, tokën aty afër dhe kanë mbledhë disa shek për t'i quar në shtëpi, ku janë përplasur në automjeti ndaj të cilit po qëllohej me breshi automatiku, automjeti cili drejtohej përshrot pak në drejtani që drejtohej në shtetat si tashme indjerë Hamza Lici, nërko si pasager dollej në automjetin e ti Arlin Bushati, 32 vjeçari. Lagët kanë qenë të mëdha, bashortja ti Plutra Basha ka vdekur në vend ngjarje kjo rreth orës 15:30 të datës 30 tetor, ndërkohë që për shkak të plagëve të marra në kjo përplasje e automjetit cili ka devijuar, ka humbur kontrollin, Bashkim Basha, 67 vjeçari, nuk ka arritur dot të mbijetoj plagëve, është mbajtur në vëzhgim gjatë gjithë kësaj kohe në mjekët e spitalit rajonal të Shkodrës, por ka qenë e pa mundur shpëtimi i jetës. Ndërko, Simon, nëse ke mundur të mësosh detajet e reja, gjithashtu nëse ka detajet e reja nga hetimi i kësaj ngjarje? Ende nuk kemi detajet e reja, të paktën deri tani nuk kemi një person të dyshuar apo të shpallur në kërkim si autor i kësaj ngjarje, nga ajo që mësohet kemi të bëjmë në këtë pjesëmarrje, pra pjesëmarrje në këtë atentat, të paktën nga grupi hetimor, nga burime konfidenciale brenda grupit hetimor, kanë qenë 3 persona në automjetin tip Land Rover, i cili mësohet se rreth një muaj më parë është zhvillur në qytetin e Durrësit, të paktën kjo ka ardhë si rezultat i hetimit të kryer, automjeti i cili është djegur plotësisht, por kanë arritur që të gjejnë disa të dhëna grupi hetimor pas kryer se akt ekspertimit, po shipen kamerat e sigurisë e të gjithë zonës për të bërë të mundur identifikimin apo edhe itinerarin lëvizjes së autorëve të dyshuar, të cilët ende nuk kemi një emër, paktën edhe nga komunikata zyrtare e policisë, edhe këti mëngjesit, pra nuk kemi një njoftim zyrtar sepse kemi të bëjmë me persona të dyshuar. Pra po merren gjitha masat, po merren në pyetje personat të afërm të tyre nëse kanë DNI në lidhje me hasmërit apo telefonatat e fundit, po shipen është një akt, një hetim i gjerë, i gjitha fakteve për të bërë të mundur dhe kryqëzimin e këtyre fakteve për të bërë të mundur gjetjen e autorëve të kësaj ngjarje. Mirë, Simon, të falenderojmë.